Janë ekspozuar për herë të parë për media dy flamujt shumë të rëndësishëm për historinë e Shqipërisë. Njëri prej tyre është vendosur në ndërtesën e qeverisë së Vlorës gjatë vitit 1913, ndërsa me flamurin tjetër është mbuluar arkivoli i Ismail Qemalit në varimin e tij në shkurt të 1919-s dhe në rivarimin e tij 1932 në sheshin e flamurit në Vlorë. Që këta të ruan dhe të mos kenë dëmtime nga koha të trashëgohen përgjithmonë sepse kjo e meritojnë, do të duhet një ndërhyrje e specializuar për t'i konservuar në mënyrë që të sigurohet trashëgimia. E ndërsa historiani Marek Lemverli vuri theksin tek mungesa e shumë dokumentave të rëndësishme, sa i përket 1912-s, si akti i nënshkrimit të pavarësisë, flamuri, si dhe fotoja e ditës ku ngrit flamuri. Atë letër mbi të cilë nu hodhen firmat në 28 nëndori në vitit 1912, ende nuk e kemi. Ne na mungon fotoa, qoftë edhe një foto e ditës kur u ngrit flamuri dhe në vendin ku u ngrit flamuri. Drejtori i Institutit të Albanologjisë Ardian Marashi bëri thirrje për qytetarët, të cilët posedojnë sende që kanë vlerë historike, t'i dorëzojnë ato. Për të gjithë ata që disponojnë vlera të tilla, qoftë edhe simbole, me vlerë historike, t'i dorëzojnë diku ose t'i bëjnë të njohura diku. Flamurët u zbuluan dhjetorin e vitit të shkuar nga historianja Arjola Prifti. Për identifikimin e flamurit të 1913-s, shërbeu edhe pozicionin jo në qendër i Shqiponjës, e ndërsa flamuri tjetër është dhuruar nga i biri i Ismail Qemalit, Muzeut Historik.